Zëvendës Ministri i Brendshëm Agim Nuhiu, rreth orës 8 doli nga shtëpia për të shkuar në punë, në postin e ministrit në detyrën e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ai para se të niset, ai mori një porosi nga babai i tij. Hajte, rrugën barë. Faleminderit. Suksese, dëshirim. Faleminderit. Punosh për popullin. Faleminderit. Mendja qofsh. Ai thot se kjo është një detyrë me përgjegjësi të madhe deri në zgjedhjen e qeverisë së re, por kërkon mbështetje nga të gjithë qytetarët, pavarësisht siç thot përkatësisë së tyre etnike, që të rikthehet besimi tek policia. Unë do t'i kem të gjitha kompetencat qoftë që kanë të bëjnë në pikpamje lëndore, funksionale dhe organizative. Pra me Ministrinë për Punët e Brendshme u theq Ministri i Punëve të Brendshme, pra aspektet komanduese po ashtu do të jenë në duart e mia. Nuhiu premton se gjatë kohës që do krye këtë detyrë, do angazhohet që MPB-ja të reflektojë dhe përfaqësimin e barabartë. Sigurisht që unë jam interesuar që këtë parim dhe këtë masë afirmative që shtetin e ka futur në borxh dhe me tekste veçante dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme në pikpamje të avancimit të shqiptarve në të gjitha strukturat heterogjene të Ministrisë së Punëve të Brendshme, do të përpiqem që të kthej ashtu siç e meritojnë. Nuhiu mori detyrën e Ministrit të Brendshëm në bazë të marrëveshjes së përzhinës. Funksionin e tij do e kryer në bazë të ligjit për qeverinë, që është ndryshuar në fund të muajit korrik, pasi që u arrit firmosja ankesit të marrëveshjes së përzhinës dhe shpalljen e zgjedhjeve të 11 dhjetorit.